Brenda kësaj godine, ende po shqyrtohet mundësia për rikualifikimin e lëndës për rastin e vrasjes së Almir Aliut. Sipas burimeve të brendshme, televizioni 21 mëson se prokurorët janë të ndarë në baza etnike. 4 prej tyre po bëjnë çmosje të dëshmojnë se duhet të qëndrojë akuza për vrasje e të dyshuarit Boban Ilić, ndërsa prokurorët e tjerë këmbgulin që lënda të rikualifikohet në akuzën e quajtur aksident trafiku me pasojë vdekjeje. Ndërkaq prokurori publik Lubomir Jovevski ka porositur partitë politike që mos të bëjnë presion ndaj prokurorisë publike dhe ta lënë të qetë për të marrë vendime në mënyrë të pavarur. Apeloj deri te të gjithë partitë politike që të mos ushtrojnë presion dhe të mos përzihen në punën të prokurorisë publike, sikurse që po ndodh ditëve të fundit. Prokurorët vendimet i marrin dhe do t'i marrin në bazë të dispozitave ligjore dhe argumenteve. Ju bin se edhe për rastin tragjik ku jetën e humbi 4 vjeçari Almir Aliu, po veprohet në mënyrë profesionale dhe në bazë të ligjit. Opinionistja Adelina Marku thotë se nëse rasti i Almirit mbetet në dimensionin e kalkulimit për shkak të përkatësisë etnike të viktimës dhe të dyshuarit Ilić, atëherë si pasoj, vazhdon të dështoj edhe sistemi i së drejtës në Maqedoni. Dhe nëse ne këtë obligim moral ndaj viktimës e vëmë në peshë, dhe në votë etnike të një këshilli të madh prokurorësh, unë me të vërtet mendoj që jo vetëm që kemi dështuar si shoqëri, jo vetëm që kemi dështuar në rë nga reforma që duam të synojmë, por unë jam e mendimin që do të krijojnë domino efekte të atilla, të cilat do të arrënojnë edhe këtë strukturë të së drejtës që e kemi trashëguar nga një ish sistem, dhe që po mundohemi vazhdimisht ta reformojmë. Përderisa këto zhvillime qëndrojnë pezull në prokurorinë e lartë në Shkup, edhe seanca gjyqësore për këtë rast u anulua. Sipas gjykatës themelore të Kumanovës, me kërkesë të avokatit të familjes Aliu, Asmir Alispahiç, për shkaqe subjektive seanca e sotme nuk u mbaj dhe njëjta është hyer me 6 kurt për të dhënë fjalën përfundimtare prokuroria dhe palët mbrojtëse. Kjo vjen një ditë pas protestës qytetare të mbajtur në Shkup para prokurorisë së lartë kundër kërkesës për rikualifikim të lëndës në fjalë, të cilët shprehen se protestat do të vazhdojnë.